A do të bëj koalicion me partinë e Tom Doshit, Kryeministri Rama i jep përgjigjen e papritur. Kryeministri Edi Rama ka bërë me dije se nuk do të ketë asnjë bashkëpunim me partinë Socialdemokrate, partinë e Tom Doshit, që surprizoi në zgjedhjet e 25 prillit, duke marrë 3 mandate. PSD nuk do të jetë në qeveri me ne. Me partinë demokratike dua të bëj një sforcë shumë të madhe personale të partisë sonë për të shkuar për te pandemisë politike, se na ka degeneruar si njerëz në sytë e njerëzve. Ja kemi këtë detyrim njerëzve dhe Shqipëria sot ka një oportunitet fantastik me gjithë ato investime që kemi për para dhe nëse kanalizojmë një pjesë të madhe të energjive që i kanalizojmë çdo ditë në mënyrë negative, do bënim shumë për Shqipërinë, ka thënë Rama.